ka informuar se shpagut. Ta që i keni sot, jam po ta them, po, po me dosje, ka ardhë në parlament, po, ke qenë edhe aty, ke qenë aty, ke qenë, ke parë dosje, po e ke ledzuar atë dosje, dhe po do të aptaj dhe bëjmë debat nesër, ose kur duash tu dhe dashojmë, se qëfar ka brënda. Unë po të them këtë gjë, po e bëjmë debat për atë dosje, e lëmë prap nesër, pas nesër, kur të duash, vinë dhe diskutojmë. E dipse, e dipse kam, po doli para se sa të vinë aty të ne, doli në media. Para se sa të vinë dhe te e pan në media. Tani ne po themi për atë trajtoni ju drejtsinë. Për atë që ka ndodhur, jo, ne drejtsinë. Do mlini ta mbaroj tani. Tani pse them unë që ka ndodhur? Zoti drejtësia, doli nga zoti Bardhi, s'ka shëndet nga vetë drejtësia. Sepse po thuaj se të gjithë këta që kanë hyrë, thuaj se të gjithë me ndonjë përjashtim të rrallë, që sot kanë përfunduar para drejtësisë. Këta zyrtarë publik, ish kryebashkiak apo ministra, kam qenë gjyqur me këta, për shpifje me të gjithë. Me atë të Durrësit, me atë të Bulqizës, me ish ministrin e Brendshëm. Me gjithë kam bie kjo historike që jo po skeni ju të drejtë, jo po kshu, bie çkoha na that drejt. Tani un po them këtë gjë, që drejtësia në një vend, se e kthyem në një debat për ta mbyllë të çështën e drejtësisë. Po si ke dalë? Tek drejtësia ne votuam, ne votuam për një gjë, kanë fituar të gjitha. Ashtu ëh. Që të gjitha. Që të gjitha, i kanë fituar që të gjitha. Edhe 1-1. Dhe ja ku i ke ata sot dhe ja ku jam unë. Ja ku i ke ata të gjithë. Sepse ka një gjë, nuk ka gjë që më intimidon në misionin publik dhe nuk ka asnjë institucion ta përdor qeveria si doj që më tremdot. Por un po them një gjë, që e keni votuar dhe e ka votuar dhe Partia Socialiste dhe ne. Me drejtsinë, ç'pun ka kryeministri që del, që është kryetari i partisë politike, që është drejtues i Këshillit Ministrave, që është institucion, që është ekzekutivi, është komplet më vete që merret me drejtsinë. As ka ndonjë gjë ndor, as duhet të ketë ndonjë gjë ndor. Dhe as ka pse merret fare. Kryeministri thot një gjë që ne e jemi ndarë që kur e kanë votuar në reformën e drejtësisë para 10 vitesh. Partitë politike dhe politika nuk ka punë me drejtësinë. Dhe që të funksionojë demokracia duhet që të ketë i plot parimi check and balance. S'ka punë as kusht ty tek drejtësia. Edi Rama del aty dhe mban një orë fjalim duke thënë që dua unë pa kanë drejtësi. Po pse do ti kush je ti? Që në këtë moment ai thot, po nuk dua unë kush je. Ja ti tha, edhe zvarr tha ai, edhe në tokë po ti më tha, edhe në këmbë po ti më çat dush ti edhe në gjuhë po ti e më tha, unë këtë do të bëj. Po që unë këtë do të bësh, po të bësh paku.